Gjatë luftës që ata na i kanë vra, 27 anëtar i kanë vra këtu qatë ditë me 2 prill, ato s'i harroj kurrë, 7 refugjat janë vra, domethënë 84 janë. Ma kanë zbrit djalin qëtu te dyrt, me pushkatu, a s'po të njose, mi thonë po, a e vrajshin më një, ani. Sot qysh o fshati? Fshati i mirë, fshati kemi pas serbë këtu, se serbët këta janë ardhacak, serbët. Pi Karpatëve kanë ardhë këtu. Ashtu kemi ndigju pi tanëve, mas pari. Dhe këtë janë Krasniqë, Bytyqë, nuk janë këta të Serbisë, këta janë të këtuit, po veç janë bo ortodoksë, tani, edhe këtu janë Dollocit, këtu e kem fshatin Dolloc, që ka pas serbë edhe aty. E sot këtu a ka serbë në fshatin e juve? Tash ja, tash s'kem asnjë. 33 shpi janë konë gjatë luftës, që ata na i kanë vra. 27 anëtar i kanë vra këtu qatë ditë me 2 prill, ato s'i harroj kurrë. 7 refugjat janë vra, domethënë 84 janë. Se qysh ka ndodhë kjo, na tregon? Në luftë, për qëtë luftën. E kanë bo masakër me 2 prill. Masakër kanë bo. Ma kanë zbrit djalin qëtu te dyrt, me pushkatu, një orë, një 800 vetë janë konë mas pa më mrapa shpijave qëtu, qatarën në tonë. Unë e kisha, se unë konë edhe ushtar, një vit e gjysë. Po sindikaliteta ma hupi edhe më të, as ku më apliku, as ku gjo. Edhe kishna unë, musha mi vra 2-3. Po shka mi bo, unë kishna refugjat, 85. Dhe 45 antarë tonë, të shumë, familjes, me 4 traktora, na bllokun, lypshin para, unë kom dëgju ma herët, që me dhonë para po vrajnë, a din, se jem konë vëzhgu si ushtrisë, edhe lypshin para, unë s'i dhash, ai vllavit do kemi nxjerr, diku i kish mshef një mirë, marka atëherë, lypshin marka, dukat, gruës i bërtita, jo s'ki me dhonë kurgjo, a din, se ata shqipen e dishin ma mirë se na, krejt, Shqipen e kanë ditë, për më veçin mua të ku e zbritën djalin, kësha me të pushkatu, unë tu se ma morën në refugjat, pse më rrejt. Se një djalë e kom pasu në Slloveni, e ky djali ishke këtu, 14 vjet i ka pat. Edhe thash, zgjidhni kon doni pra. Jo thë ke ti ma boj ke zgjidhe, mua. Ash unë nuk zgjedhi, ti po lyp, ja po më njohesh, a di serbisht folshin. Unë serbishtin e kom ditë, pi vozhlijës, Mi nesë shumë. Edhe tha, jo, jo, dhe, ai në foka, djali ke ma përpara, e kapën, djali ja nisi me kajtë, qika se lëshoj ke, gruja se lëshojshin, me zorë, zbritën, diku i thash, o bir, mos kaj, zi bunë është kurban i gjithëve. Po dënë me dho, një okfir e këthyti automatin i se mi pas lastika traktorat kejt. U bllokua, do, po këqyrin, hoqën e rrehen besash. Pak. Edhe, u zdita shka më bo, tha, di lyp huvo. Dola një dy tre veta, veç ja bojsh në hej, 1000 marka më si ki, e bojsh në mësy që më sjepët. Jo, Allah s'kam, aj që ti s'kam, tre venda, u ktheva, erdhi një bash i fshatit tonë. Unë e ngjishna mi, jenë më po zna. Ja. Serbi fshatit? Po, serbi fshatit. Po, tre ishin të fshatit. A ai që ishke djalin për më mavro, ai si ishke i fshatit, ai pa Moskë kon. A këta këtë me Moskë, po unë i ngjishna. Në zoj po, ke njoft. Ma në zoj, dhe kështu e ta. Edhe tha, a po më njohësh, ai më bëjke, a shio. Unë s'po njoh djalin, dhe shi po ma zbritin me pushkatu e ty. A unë e nishe boll mija. Tha, Pja bon atina, jo ky s'ka para. A ka para, e raportoj ti edhe një herë. Se një u kthyer e shprazi për mi familje. Keq shosh e boni nejlonin, edhe djalit ja dogjën flokë qëtu. Tash po dën automatin me ashtin gojë. A, shumë nxora 50 marka, është qëtu i kam, s'kam tje, veç ku ka ngojt, një kanë qitë tap qëtu, këtë më thuj kishti, se unë kesh shlirë shumë. Edhe i mush të 50 marka, edhe tha, më si s'po japish ma tepër, unë po ta vraj, ka ngojt. Një qetësh. Janë gjithi automatit, t'ja qoj për pjetë dhe pështoj të djalin. Ma vro, tha, ky tha, unë pe njoha, po ky s'po më njeh. Ma boni qëtu, ai, ai boni. A s'po të njoh, se mi thonë, po, ai të vrajqen më një, ani. Edhe, ma gjujt, e hoqi, ai bisikletit që ai që se laj me vro, në i kishëm drasën e Për fundi kishëm harq djathë e sene kishëm të e gjonë shumë. Ai derdhe një kund me djathë. Gruja po do me m'lau, në kap djalin më ka thonë zoti, ta kom gjutë traktor. Si po thot hecni, edhe hecëm, qështu u konë punë. Refugjatët e tjerë a pshtun? Po, po, asnjë s'me ka prek. Se një traktor u konë spis refugjat, plus na kemi pas aty ngatë, dhe në traktor tonë, po, a një u konë fill me refugjat.